Mirë, gëzojmë që ju shikoj gjithëve. Kthejmë tani vëmendjen tonë tek fjala e Perëndisë. Kam dëshirë që të fillojmë me disa pyetje për të na ndihmuar ne për të futur tek tema që ne po shikojmë së bashku, që do të shikojmë së bashku, pra le të duam edhe ata që na bëjnë keq. Pra si mund ta mundim të keqen? A mund ta mundim të keqen me të keqe? Apo a mund ta mundim mëkatin me mëkat? Se mendoni? A keni mundur ndonjëherë ta shuani zjarrin me zjarr ose me benzinë? Nuk e di kush ka pas ndonjë sukses deri tani në këtë lloj mënyre. Më thot ndonjë që ta mësoj edhe unë këtë mënyrën tuaj, pra se si mund të shuhet zjarri me zjarr ose me benzinë. Si përgjigjemi ne zakonisht kur të tjerët nuk na trajtojnë mirë? Kur na lëndojnë, kur na preket për shembull krenaria jon, kur përpiqen të na bëjnë keq, kur na marrin, kur nuk marrim ne ato çfarë duam, ose kur të tjerët në mënyra të ndryshme synojnë të bëjnë keq ndaj nesh. Pra si veprojmë kur të tjerët flasin keq për ne? Si veprojmë kur të tjerët zemërohen me ne? Si veprojmë në treg kur shkojmë për të blerë diçka, frutat apo perimet nuk janë ashtu siç e donim ne. Ose diçka ndodh atje, si reagojmë? Si veprojmë kur nuk na japin shërbimin e dur në një radhë caktuar ku jemi? Si veprojmë kur njerëzit veprojnë me armiqësi ndaj nesh dhe kanë qëllime të këqija ndaj nesh? Si reagon bashkëshorti ndaj bashkëshortes kur bashkëshortja nxehet apo na sjelltas? Fakt le të mësojmë së bashku, siç e kemi edhe në ekran, nga Romakëve kapitulli 12, vargjet 17 deri 21, do të mësojmë pikërisht si të duam edhe ata që na bëjnë keq. Edhe dikush tjetër në fakt këtë pjesë e kishte titulluar kështu: Si mund të humbasësh ndërkohë që fiton? E kuptojmë pak këtë, domethënë ne mendojmë se mund të jemi duke fituar, por në fakt jemi duke humbur. Ose mund ta kishim titulluar mesazhin gjithashtu: nuk e shuan dot zjarrin me zjarr. Por cili ka qenë mesazhi themelor që ne kemi parë deri tani nga Romakëve kapitulli 1 deri në 11? Në fakt që është i gjithë ungjilli që na është përmbledhur neve në këto 11 kapitujt e parë. Perëndia ka qenë aq i mirë me ne. Perëndia ka qenë aq i mirë me gjithë secilin prej nesh që kemi njohur Krishtin. Ka qenë aq i mirë me ne mëkatarët, që në mëshirën e tij të madhe, në vend që të na jepte neve pikërisht atë çfarë ne meritonim drejtësisht për mëkatet tona, ai jo vetëm që nuk na ka dhënë këtë gjë që ne meritojmë drejtësisht, por ai na ka dhënë birin e tij, ai ka dërguar birin e tij që ai të jetonte jetën e përsosur që ne duhet jetonim, ai të vdiste pikërisht vdekjen që ne meritonim, edhe e sakrifikoi birin e tij për mëkatet tona, për shlyrjen e tyre. Kështu që Perëndia në Krishtin ka treguar mirësinë e tij të madhe ndaj nesh mëkatarëve, ndaj nesh armiqve të tij, nuk na ka kthyer neve të keqen me të keqe, që në fakt ai mund na jep të drejtësisht, por na ka çliruar në fakt nga dënimi për mëkatet tona, na ka çliruar nga pushteti i sklavërues apo pushteti që na kishte vënë poshtë mëkati dhe na jep neve një jetë të re që e urren mëkatin, na ka bërë neve madje bijtë e tij, na ka bërë neve madje trashëgimtarë të jetës së përjetshme përgjithmonë me Perëndin, trashëgimtarë të vetë Perëndisë, të birit të tij dashur, dhe madje asgjë nuk na ndan nga dashuria e tij. Një ditë ai do të na përlëvdojë neve trup dhe shpirt dhe ne do të jemi në trupa të rinj, do të mbretërojmë bashkë me Jezu Krishtin në përjetësi, në një tokë të re dhe në një qiell të ri. A ka mirësi më të madhe që është bërë ndaj nesh mëkatarëve? Pra shikoni se sa e mirë që Perëndia ka qenë mirë me ne, megjithëse ne nuk e meritonim as pak, meritonim të kundërtën e gjitha këtyre gjërave. Pra shikoni që dashuri të madhe që Perëndia ka treguar ndaj nesh mëkatarëve. Në fakt, cili duhet jetë përgjigjja jon ndaj një dashurie kaq të madhe? Në fakt, Romakëve kapitulli 12, 1 deri në 2 na tregon neve që si rrëdhimi kësaj mëshire kaq të madhe të Perëndisë që ai treguar ndaj nesh, Perëndia na thret neve që të përkushtojmë të gjithë jetën tonë Jezu Krishtit në mënyrë flijuese,
për të shërbyer atij në kishën e tij dhe në misionin e tij, dhe njëkohësisht të shenderohemi dhe të bëhemi si Jezu Krishti, duke ripërtërir mendjen tonë çdo ditë në fjalën e tij për të zbuluar cili është i miri, i pëlqyeri, vullnet i Perëndisë. Por fakt si e dim ne nëse jemi përgjigjur kësaj thirrje? Pra si e dim nëse ne vërtet e kemi përkushtuar jetën tonë Jezu Krishtit? Pra si e dim ne, pra si e dini ju që ju vërtet nuk po jetoni për veten tuaj, por po jetoni për Jezu Krishtin dhe për lavdinë e tij? Pra nga si e dim? Në fakt, vargje 3 deri në 8 që ne kemi parë te Romakëve 12 na ka treguar që ne do të fillojmë të mendojmë në një mënyrë të re për veten tonë, nuk jemi më në qendër të jetës tonë, por janë të tjerë dhe lavdia e Perëndisë. Ne fillojmë të mendojmë ndryshe në lidhje me marrëdhënien tonë me kishën, dhe njëkohësisht ne dhuntit tona dhe gjithë talentet tona, gjithçka që ne janë dhënë neve, nuk i mbajmë më për veten tonë, por i vëmë në shërbim të Krishtit në kishë për të shërbyer të tjerëve në emër të tij. Pastaj kemi parë në vargjet 9 deri në 16 që përkushtimi ynë ndaj Jezu Krishtit, edhe vërtet përjetimi i mëshirës dhe i hirit të tij, pra të jetuarit sipas Ungjillit, do të tregohet në mënyrë konkrete në jetën tonë, siç na tregohet në vargjet 9 deri në 16, dhe aty kemi parë neve se si na flitet për përkushtimin e dashurisë ndaj njëri tjetrit, dhe ne kemi parë që ato që kanë njohur Jezu Krishtin e kanë përkushtuar ta duan njëri tjetrin me një dashuri të vërtetë, me një dashuri pa hipokrizi, me një dashuri që është dalluese, që është sipas të vërtetës, me një dashuri të përkushtuar si familje, pra si familja e gjakut nga ne ku vim, në familjen e gjakut të ri që ne kemi, që është Jezu Krishti, pastaj që duam njëri tjetrin me nderim, me zell, me bugjari praktike, me dashuri pa hidhërim, dashuri që nuk hidhërohet ndaj njëri tjetrit, me dashuri të ndjeshme, me dashuri të një mendje, me dashuri me përulësi. Pra, kjo është mënyra si ne dim se jemi përkushtuar ndaj Jezu Krishtit. Më falni. Tani vim tek vargjet 17 deri 21. Apostulli Paul po na kthen vëmendjen tonë nga dashuria për njëri tjetrin në kishë dhe na kthen vëmendjen tani për dashurinë tonë për të jashtëmit, jashtë kishës, dhe kemi parë deri tashmë qartë, kemi thënë që nuk mund themi që ne i duam të brendshmit, pra brenda kishës, dhe nuk i duam të jashtëmit apo anasjelltas. Dashuria është dashuri dhe nuk tërhiqet as me të brendshmit, as me të jashtëmit. Dhe le të shikojmë fakt. Le të lexojmë edhe një herë këto vargje që kemi lexuar disa herë. Romakëve kapitulli 12, vargjet 17 deri 21. Mos ja ktheni kujt të keqen me të keqe. Kujdesuni të bëni të mirën përpara të gjithë njerëzve. Po të jetë mundur aq sa varet prej jush, jetoni në paqe me të gjithë njerëzit. Mos u akmerrni për veten tuaj, o të dashur, por jepni vend zemërimit Perëndisë, sepse është shkruar: Mua më përket hakmarrja, unë do të shpaguaj, thot Zoti. Nëse armiku yt pra ka uri, jepi të haj. Në pas etje, jepi të pi, sepse duke bërë këtë, do të grumbullosh mbi kryet të tij thëngjinj të ndezur. Mos u mund nga e keqja, por mundet keqen me të mirën. Le të lutemi së bashku që Perëndia na flas tani përmes fjalës së tij. Le të lutemi gjithë së bashku. O Atë ynë qiellor, ne vim në praninë tënde të shenjtë, dhe falenderojmë Zot që mirësia jote është kaq e madhe ndaj nesh mëkatarëve. Armiqtë e tu se ti nuk na dënove në mëkatin ton, por ti na shpëtove, dërgove birin të dashur të jetonte jetën që ne duhet jetonim dhe dekin që ne meritonim. Falenderoj Zot që na ke dhënë këtë jetë të re me ty, në bashkësi me ty, bashkësi me njëri tjetrin. Na folo Zot tani përmes fjalës tënde. Fjala jote është e gjallë dhe vepruese. Dhe unë lutem o Zot që ajo nuk do të kthehet mbrapsht pa na inkurajuar, pa na nxitur, pa na ndryshuar, pa na sfiduar, pa na bindur pa na ndrequr dhe rritur në gjithë gjërat që ne duhet rritemi. Lutemi për gjithçka në emër të Krishtit. Amen. Mirë, çfarë do shikojmë së bashku, nëse mund ta përmbledhim pak mesazhin që do të shikojmë së bashku në këto vargje, është që për shkak se Perëndia ka qenë i mirë me ne, mëkatarët, në Krishtin, dhe ai është gjykatësi drejt, mos e ktheni asnjëherë të keqen me të keqen, ndaj askujt çfarëdo që mund të ketë bërë ose po bëjnë ndaj jush, mos u mund nga e keqja, por mundet keqen duke bërë mirë ose duke bërë të mirën. Dakor? Tani, më lejoni t'ju kujtoj edhe një herë që
Romakëve kapitulli 12:9 deri në 16 kemi parë dashurinë në veprim, karakteristikat e dashurisë brenda kishës, megjithëse kemi parë edhe 14 deri në 17, diku është në tranzicion dhe sigurisht që flet edhe për marrëdhëniet me të jashtmit, por tani te vargu 17 deri në 21 ai na tregon neve dashurinë në veprim në lidhje me të jashtmit. Pra si është dashuria jonë ndaj të jashtmit, si duhet i duam neve të jashtmit që nuk janë të kishës. Dhe le të shikojmë 5 të vërteta kryesore të dashurisë për jo besimtarët, për ata që na bëjnë keq. E keni në ekran, unë do t'i marrëm njëri pas tjetrit me radhë, por le të shikojmë të parën. Pra le të shikojmë të vërtetën e parë, ose karakteristikën e parë, ose mënyrën e parë, se si dashuria shpreh vetveten ndaj të jashtëmve. Dakor? Dhe e para që ne shikojmë është kjo. Mos e kthet keqen me të keqe, asnjëherë ndaj askujt, por gjithmonë bëj atë që është e mirë në sy të të gjithë njerëzve. Tani, besoj që gjithë do bini dakord me mua që kurdoherë që ne na ndodh që na bëjnë keq të tjerët, në mënyrë instinktive, ne duam që t'ju kthejmë me të njëjtën monedhë, duam që t'u kthejmë të keqen me të keqe. Apo jo? Kjo mund të jetë madje edhe mënyra si ndjehemi në atë moment. Nëse dikush na qellon me grusht, ajo çfarë ne do donim ta bënim është ja kthenim mbrapsht me grusht. Mënyra fakt se si ne mendojmë në njeriu e vjetër, dhe në fakt të njeriu të vjetër që Bibla thotë që ne duhet ta zhveshim me gjithë sjelljen e tij, mënyra se si në fakt mendojnë jo besimtarët është që është e drejtë. Është më se e drejtë. Unë kam gjithmonë të drejtë, që kur dikush më bën keq mua, unë kam çdo lloj të drejtë t'ja kthejmë në njëjtën mënyrë. Edhe unë ndihem plotësisht i shfaqsuar, justifikuar në atë çfarë unë bëj. Por Bibla thotë jo. Kur dikush bën keq ndaj nesh, ne jemi prirur të bëjmë keq, ta kthejmë në një mënyrë zemëruar, të egër, të përgjigjesh në mënyrë harbutëshe, me inat, me zemërim, me sharje, me ofendim, me indiferencë, me tërheqje prej tyre, me përpjek me largu sa më shumë prej ne. Çfarë do lloj mënyre që ne mendojmë që është mënyra më e mirë për t'u kthyer të keqen me të keqe, për t'u hakmarrë ndaj tyre. Apo për të shpaguar ndaj tyre. Tani, me jo të them që kjo nuk vlen vetëm për armiqt atje që mbase se kemi takuar ndonjëherë. Por kjo ndodh edhe kur bashorti bën diçka që landon bashorten. Ajo mendon se ka çdo lloj të drejtë që t'ia kthejnë në një mënyrë. Kur nxehet bashortja, edhe bashorti mendon se ka çdo lloj të drejtë t'ia kthejnë në një mënyrë. Kur dikush mëkaton ndaj nesh, ne themi që ai mëkaton ndaj meje, kështu që çfarë unë bëj ndaj tij nuk është problem, nuk është e gabuar. Ne kemi të drejtë t'u sillemi keq me atë, sepse ai e nisi i pari. Sepse ai na bëri keq neve. Kjo është mënyra në fakt si mendon njeriu i vjetër, edhe një herë më lejtë të kujtoj. Kjo është mënyra se si mendon një njeri i pashpëtuar. Ne duhet ta zhveshim të njeriu të vjetër bashkë me këtë lloj të menduari. Më lejoni të kujtoj që me rënien e njeriu në mëkat, njeriu i pashpëtuar, pra gjendja në cilën ndodhet çdo njeri i pashpëtuar është që kur reagon, mënyra si reagon është që reagon si një kafsh. Gjithë dim neve që kur një kafsh e sulmon, e lëndon, të kthehet si një bish e egër të sulmojë mbrapsht. Por Jezu Krishti, Bibla na mëson që Perëndia na ka shpëtuar neve nga kjo lloj jete dhe na thret neve të jetojmë një jetë të re, në një marrëdhënie të re, jo vetëm me të brendshmit, por edhe me të jashtmit, edhe me njerëzit që na bëjnë keq. Tani, por me lejoni t'ju them këtë gjë së pari me gjitha. Duhet kuptojmë që ky urdhërim vlen vetëm për besimtarët. Çfarë do të thonë? Çfarë do të them me këtë? Do të thonë që vetëm për besimtarët që e kanë kuptuar ungjillin dhe e besojnë dhe jetojnë sipas ungjillit. Pra në fjalë tjera, nëse ju jeni jo besimtar, këto gjëra që un po them tani ju duken budalliqe marrëzie tër. Le të thoni ky duhet të ketë luajtur manç. Si mund mos ja kthesh me të keqja atij që të bën keq. Por kjo është mënyra se si mendon një jo besimtar, sepse është jo besimtar. Dakor? Por së dyti, apostulli Paul thotë qartë që në marrëdhëniet personale me çdo qoftë, kushdo qoftë edhe armiku ynë, çfarë na urdhëron Perëndia ne si bijtë e tij. Thotë ndalo më një herë. Mos e kthe më të keqen, thotë me të keqen ndaj askujt,
Kushdo qoftë ai person, për asnjë lloj arsye. Ne jemi urdhëruar të mos ta kthejmë kurrë të keqen me të keqe. Kur ne kthejmë të keqen me të keqe, Bibla thotë që ne kemi humbur të betejën me të keqen. E keqja na ka mundur neve. Bibla thotë që betejë jonë nuk është kundër mishit dhe kundër gjakut, por kundra djallit, dhe nëse bëjmë të keqen ose kthejmë të keqen me të keqe, fiton e keqja dhe fiton në fakt djalli. Në fakt, ju e dini që të Efesianëve kapitulli 4, 26-27, thuhet, zemrohuni dhe mos mëkatoni, dielli të mos perëndojë mbi natin tuaj dhe mos i jepni vend djallit. Dëgjoni pak më vonë, kur ne zemërohemi sepse të tjerët kanë bërë keq ndaj nesh dhe e kthejmë të keqen me të keqe, ne çfarë po bëjmë është që jo vetëm që kemi mendime vrastare brenda nesh, por ne po kontribuojmë me të keqen për të keqen në botë, dhe nëse nuk pendohemi, thot Bibla, djalli thot do të na përdorë neve si vegël të tij për të bërë qëllimet e tij, për të mbushur qëllimet e tij. Ose për të përmbushur agjendën e tij në botë, për të përhapur sa më shumë ligësi, për të përmbushur qëllimet e tij. Pra ne duhet i rezistojmë djallit, sepse betejë jonë është kundër djallit. Por jo vetëm kaq, shikoni çfarë thot Zoti përmes apostullit Paul. Kujdesuni, thotë, të bëni të mirën përpara gjithë njerëzve. Tani dëgjoni pak më mendje. Fjala këtu thot kujdesuni, thot do thot fjalë për fjalë do thot ndaloni. Mendoni thot se çfarë jeni duke bërë, mendoni se çfarë ka ndodhur. Mos veproni thot menjëherë thot në mënyrë instinktive. Mos vepro si një bishë plagosur. Apostulli Paul thot ndalo, mendo menjëherë. Ndalos menduari për veten tënde, sepse në atë moment ne jemi duke menduar për veten tonë. Çfarë na ka ndodhur neve, çfarë na kanë bërë neve? Thot hiqe veten nga qendra dhe vendos personin tjetër në qendër. Problemi ynë është vazhdimisht edhe një herë që ne mendojmë vazhdimisht për veten tonë. Pra në qendër të gjithë ngjarjeve dhe gjithë situatave ne vendosim veten tonë dhe gjithçka e lidhim me veten tonë, çfarë ndodh me ne dhe çfarë nuk ndodh me ne. Kur veprojmë në mënyrë instinktive, jemi duke menduar për veten tonë dhe jo për të tjerë, dhe jo për Perëndin dhe jo për lavdinë e tij. Mendoni edhe një herë kush jeni. Mendoni për ungjillin, mendoni se çfarë Perëndia ka bërë për ju. Mendoni që kur ju ishit mëkatar, kur ju ishit armiq të Perëndis, Perëndia u treguai mirë me ne. Perëndia nuk na dha të çfarë meritonim, Perëndia nuk na dënoi, po dërgoi birën e tij të vetëm që të jetonte për neve, dhe vdiste për neve. Ungjilli na fton të ngjajmë Perëndis atit ton qiellor, që të jemi të mirë siç është ai mirë me të gjithë, që lëshon diellin mbi të mirët dhe mbi të këqijt, lëshon shiun dhe çdo gjë tjetër, apo jo. Ne jemi bijtë më të lartit Perëndi dhe ne veprojmë si vepron ai. I ngjajmë atij, ngjajmë babait ton. Ne përfaqësojmë Perëndin në botë, përfaqësojmë atin ton qiellor. Pra ne ne i përkasim Jezu Krishtit, dhe ne nuk i përkasim më vetes tonë. Nuk mund të jetojmë ne si duam më vetë, siç duam ne për veten tonë, apo çfarë është ajo në ata afat shkurtër më e mira për ne. Por ne jetojmë për të dhe për lavdinë e tij. Në fakt, pasazhi që lexoja striti pak më herë te Luka kapitulli 6, edhe te Mateu 44-48, është e qartë që ne jemi në botë si përfaqësuesit e atit ton qiellor. Ne jemi përfaqësuesit e Jezu Krishtit dhe ne jemi thirrur të jemi të përsosur si ati ynë qiellor. Në të dy pasazhet e njëjta gjë thuhet. Tani, edhe një herë, pyetja është kjo, si e tregojmë neve se jemi bijtë e Perëndis? Si e tregojmë neve që fryma e shenjtë banon brenda nesh? Si e tregojmë neve që e njohim Krishtin? Si e tregojmë neve që jemi bijtë e Perëndis? Ne tregohemi të tillë kur ne tregojmë më të mirë me ata që tregojnë të këqij ndaj nesh. Kjo tregon që ne jemi shpëtuar, dhe kjo që na dallon nga njerëzit e pashpëtuar, sepse njerëzit e pashpëtuar e kthejnë të keqen me të keqe. Kjo na dallon neve nga jeta më përparshme, që ne kthenim të keqen me të keqe. Na dallon neve nga bota që është e pashpëtuar. Pra të tregohesh i mirë me ata që tregohen të mirë, nuk kërkon një mirësi të madhe. Edhe mëkatarët, thotë Jezusi, e bëjnë një gjë të tillë. Por kush në të vërtet është i mirë ndaj të këqinjve, ai është vërtet i mirë. Pra
Pra të tregosh i mirë, të bësh mirë atyre që bëjnë keq, të duash ata që nuk të duan, kjo është qiellore, kjo është hyjnore. Të duash ata që të duan, të bësh mirë atyre që të bëjnë mirë është njerëzore, të gjithë njerëzit e bëjnë. Por Jezusi na shpëtoi neve mëkatarët, na shpëtoi neve armiqtë e tij, tregoi një mirësi kaq të madhe ndaj nesh mëkatarëve, në mënyrë që mirësia e tij të vijë tek ne ndaj mëkatarëve dhe armiqve të tjerë që janë apo njerëzit që tregojnë në mënyrë armiqësore ndaj nesh. Pra kjo është çfarë dallon nëse ne vërtet po mendojmë, po besojmë dhe po jetojmë sipas Ungjillit. Kjo do thotë nëse ne po zbatojmë Ungjillin në praktikë. Ju në mbani mend historinë e atij të krishterit përkushtuar që e përmenda në fillim të Romakëve kapitulli 9. Ai ishte një njeri krishter që ishte përkushtuar ndaj kishës, ishte gjithmonë duke shërbyer kishës, brenda kishës, por nuk ishte vetëm i përkushtuar në kishë dhe brenda kishës, por ishte përkushtuar edhe ndaj njerëzve të jashtëm. Edhe di çfarë bëri? Ai mori një djalë të ri, duke u kujdesur për të në shtëpinë e tij, por dini çfarë bëri ai? Ai vrau vajzën e tij. Dhe ai kishte çdo lloj të drejtë të mos merrej më me këtë person. Por e dini çfarë? Ai e fali atë, edhe shkoi ta vizitonte në burg, vazhdoi t'i tregonte atij për shpëtimtarin e tij që kishte qenë mirë ndaj këtij mëkatari, që e kishte dashur atë që kishte dhënë birin e tij. Vazhdoi ta vizitonte, t'i tregonte për mirësinë e madhe të shpëtimtarit, dhe ai u shpëtua. Asnjëri nga ne nuk është përballur me një gjë të tillë, apo jo? Apostulli Paul thot në vargun 17, përsëri thot kujdesuni të bëni të mirën përpara gjithë njerëzve. Ne duhet kujdesemi të bëjmë atë që është e mirë, sepse të gjithë njerëzit që janë pa shpëtuar po na vëzhgojnë neve. A jemi ne ndryshe nga ata? A jemi ne ata që themi që jemi? Apo jemi njësoj si ata? Ata thon, po çfarë dëllimi ke me mua? Ti përgjigjesh ndaj të keqes një lloj siç unë përgjigjesh. Njësoj jemi, pse thotë që je shpëtuar? A që je mirë ndaj të mirëve edhe unë jam i mirë ndaj të mirëve, edhe unë i duam ata që më duan? Nuk është të bënë gjë të veçantë, apo jo? Ne që e njohim Perëndin, jemi shpëtuar, ne jemi bijtë e tij, ne jemi përfaqësuesit e tij, por a dallohemi ne nga bota? A veprojmë ne si njerëzit e pashpëtuar? Kur ne ju bëjmë mirë atyre që na bëjnë keq, kjo do t'i bëjë të pashpëtuarit të mendojnë çfarë janë duke bërë ata. Të mendojnë për veten e tyre, të mendojnë për mëkatin e tyre. Perëndia do ta përdor këtë situatë për të menduar për Perëndin, për të menduar për situatën në cilën ata ndodhen. Kjo është mënyra si ne u dëshmojmë në mënyrë të gjallë Ungjillin e Jezu Krishtit. Kjo është mënyra se si ne jemi dritë për botën që është në errësirë dhe që derdhët në ligësinë e mëkatit. Kjo është mënyra se si ne dëshmojmë që ne kemi ndryshuar. Tani, Zoti Jezus na kujton neve tek Mateu kapitulli 5, vargjet 14 deri në 16, ju thot jeni drita e botës. Po si jemi ne drita e botës? Duke jetuar njësoj si errësira? Jo, duke jetuar ndryshe nga errësira. Duke jetuar ndryshe nga bota. Edhe ai thot, ju jeni një qytet i ngritur në majë të malit dhe nuk mund të fshihet. Nuk ndizet një qeri thot për ta vënë poshtë, por për ta vënë sipër, mbi shandan, dhe t'ju bëj dritë të gjithë njerëzve që janë në shtëpi. Ashtu thot, le të shndrisë drita juaj para njerëzve që të shohin veprat tuaja të mira dhe të lëvdojnë atin tuaj që është në qiell. Pra kur njerëzit shikojnë veprat tona të mira, ndaj atyre që na bëjnë keq, çfarë do të ndodhë, thot Jezusi? Ata do të përlëvdojnë atin tuaj qiellor. Do të dëshmojnë që ati juaj është ati që është në qiell, që është Perëndia. Pra, çfarë po na tregon apostulli Paul? Kjo është mënyra se si ne fitojmë mbi të keqen. Besoj se është e qartë apo jo çfarë na thot fjala e Perëndisë për ne gjithë që jemi shpëtuar apo jo. Edhe më lejoni ta përsëris, a është e qartë për neve? Asnjëherë, në asnjë rast edhe të vetëm, ndaj asnjë personi të vetëm, kur mos e kthe të keqen me të keqe. Apostulli Paul thotë, ndaloni, menjëherë ndaloni. Kuptoni kush jeni. Kuptoni Ungjillin që ju besoni. Besojini Ungjillin. Dhe ju duke bërë mirë, siç Perëndia ju ka bërë mirë, ju dëshmoni që jeni bijtë e më të lartit Perëndi. Pra edhe një herë, le të ndalojmë më një herë këtu, le ta vendosim, le ta përkushtojmë ne veten tonë këtë moment sot, që ne nuk do ta kthejmë më kurrë të keqen me të keqen ndaj askujt.
qoftë brenda familjes, jashtë familjes, në punë, në shkollë apo kudo. Edhe pyetja që unë kam është që për cilin prej nesh është të hetojmë jetën tonë. Çfarë u themi neve fëmijëve kur shkojnë në shkollë? Po të ra, bjeri dhe ti. Ma fort bile. Ose u themi po të shau, futja dhe ti një të shame. Si mësojnë fëmijët në shtëpi? Por kur fëmijët përballen me të keqen, kur përballen me mëkatin në botë, është një mënyrë ose më saktë është një kohë e përshtatshme për të mësuar atyre nevojën që kanë për shpëtimtarin, një nevojë për të mësuar ata për të dalluar që janë ata vetë mëkatar. Tani, Leon, jemi ndershëm që kjo është një fushë që Zoti po punon në jetën time. Unë nuk po them që kjo është e lehtë. Kam filluar të rritem, por kam shumë për të rritur. Domethënë, nuk është e lehtë të kthesh të keqen me të keqe. Të mirën me të keqen me të mirë. Në pjesën më të madhe të rasteve kam bërë të kundërtën. Por vëllezër motë, ju ftoj sot, le të vendosim në zemrat tona që ne do të jetojmë sipas ungjillit. Do ta besojmë këtë ungjill që ne themi që besojmë. Të besosh ungjillin do thotë të mos sa kthesh të keqen me të keqe, sepse Perëndia nuk na ktheu neve atë që meritonim dënimin, nuk na ktheu me dënim, por na tregoi mirësi. Pra besoni ungjillin, jetoni sipas ungjillit dhe do ta njihni fuqinë shpëtuese të ungjillit, do të shikoni fuqinë transformuese të Perëndisë në jetën tuaj. Pra edhe një herë, as nuk duhet ta kthejmë të keqen me të keqe me njëri tjetrin, as nuk duhet të mëkatojmë kur një vëlla apo një motër mëkaton ndaj nesh. Një nga pasazhet më të vështira që kanë besimtarët në jetën e tyre për të zbatuar është Mateu 18:15. Biblia thotë që Jezusi kur vllai yt mëkaton, shko dhe qortoje vetëm për vetëm. Ne në fakt nuk e kemi shumë të vështirë, domethënë në jetën time si pastor dhe si besimtar. Gjë më të vështirë që kam parë me besimtarët është që të kuptojnë këtë pasazh. Mash desh një herë me një person 5 orë, vetëm pas 5 orësh, po tha ke të drejtë tha. 5 orë mu desh. Sepse ai thoshte po shikoj të kanë mëkatuar. Dakor, të kanë mëkatuar, po s'ti jep të drejtën të mëkatosh ti ndaj tyre. Nuk jep të drejtën të shkosh flasësh mbrapa krave të tyre për ta. Nuk jep të drejtën të zemërohesh në tyre. Asnjërin nga ato. Vetëm një drejtë që ti ke është të shkosh të flasësh vetëm për vetëm atë. Dhe jo të merresh me thashëtheme lart të poshtë. Thashëthemi ju është mëkat, njësoj si mëkati i tyre. Prandaj, vëllezër motra, duhet të rritemi në këtë pikë. Nëse dikush mëkaton ndaj jush brenda kishës, nuk keni asnjë lloj të drejtë të flisni me asnjë person tjetër përveç se me atë që ka mëkatuar ndaj jush. Përndryshe ju jeni në mëkat. Mëkat akoma më të rëndë, sepse ju dini që ai ka mëkatuar dhe ju nuk bët asgjë por vetëm mëkatuat, duke shpifur apo duke marrë me thashëtheme. Pra le të jemi të qartë në këtë pikë. Dhe me të jashtmit, edhe me të brendshmit, kur dikush mëkaton ndaj nesh, kjo nuk është koha për ne për të ndetur të mërzitur, nuk është koha për ne të ndetur ofenduar, të fyer, të hidhruar, por çfarë lloj forme që ne e kthejmë të keqen me të keqe. Por duhet të shkojmë të flasim me ta siç na urdhëron Jezusi Krishti. Kjo na çon në fakt tek e vërteta e dytë e madhe e dashurisë për të tjerët. Jeton në paqe me të gjithë përsa varet prej teje. Edhe gjejmë në vargun 18. Tani vini re këtë urdhërim të tjetër që na jep Perëndia në marrëdhënien tonë me të gjithë të tjerët, kushdo qoftë që ata. Tani shikoni çfarë thotë. Po të jetë mundur sa është prej jush, varet prej jush, jetoni në paqe thot me gjithë njerëzit. Çfarë do të thotë kjo është që për aq sa është e mundur, për aq sa varet prej nesh, ne duhet të kërkojmë të jetojmë me paqe me të gjithë njerëzit, pa përjashtim dhe pa dallim. Në fakt, me lejoni t'ju kthej pak te vargu 16. Shikoni pak vargun 16 që kemi parë tashmë. Kini të njëjtat mendime njëri me tjetrin, mos kini mendjen për lart, por qëndroni me të përullurit, mos e mbani thot veten për të mençur. Me fjalë tjera, mos veproni thot sipas diturisë tuaj, sipas mençurisë tuaj, mos I besoni thot vetes tuaj, por kërkoni mençurinë e Perëndisë, kërkoni thot
Të veproni sipas mençurisë dhe diturisë së tij. Le të shkojmë fakt tek së bashku te Jakobi kapitulli 3, vargje 13 dhe 16 dhe në fakt këtu bën dallimi midis diturisë njerëzore dhe mençurisë njerëzore dhe atë hyjnore. Le të shkojmë te Jakobi kapitulli 3. Edhe Jakobi ndodhet mas hebrejve. Jakobi kapitulli 3, vargje 13 dhe 16. Edhe shikoni çfarë thot Jakobi. Kush është ndër ju i urtë dhe i ditur? Le ta tregoj me sjellje të mirë veprat të tregoj me sjellje të mirë veprat e tij me zëbërburësi të urtësisë. Pra kjo është mënyra se si ne tregojmë që jemi të urtë. Por shikoni se çfarë thot më tutje. Por nëse në zemrën tuaj keni smir të hidhur dhe grindje, mos u mburni dhe mos gënjeni kundër të vërtetës. Kjo nuk është urtësi që zbret nga lart, por është toksore, shpirtërore, djallëzore. Sepse atje ku ka smir dhe ka grindje, atje ka trazir dhe gjithë çfarë veprash të këqija. Pra, ajo lloj urtësie që ka hidhërim, grindje, mburrje, gënjim, ndaj të vërtetës, kjo lloj diturie, ose mençurie, urtësie, çfarë është? Është toksore, është djallëzore, thot apostulli Jakobi. Por shikoni tani vargun 17. Por urtësia që vjen nga lart, domethënë nga Perëndia, më së pari thot si është e pastër, pastaj paqësore, e butë, e bindur, plot mëshirë dhe frutet të mira, e panshme dhe jo hipokrite, por fruti i drejtësisë mbillet në paqe për ata që bëjnë paqen. Pra shikoni vërtet. Mos u mbani mençur se ju e dini se si është gjëra më e mirë. Mbështetuni tek çfarë thot fjala e Perëndisë, sepse kur ne bëhemi të urtë, në fakt është djallëzore, është shtazore, nuk ka asgjë asgjë me njerëzoren. Domethënë njerëzore është, por njerëzoren siç u krijuam. Pra shikoni madje tek Mateu 5:9, Zoti Jezusi Krisht thot: "Lum ata që përpiqen për paqen, sepse ata të quhen bijtë më të lartit Perëndi." Ata që përpiqen të jetojnë në paqe me të gjithë njerëzit, është sa e mundur prej tyre ose varet prej tyre, ata dëshmojnë thotë që janë bijtë e Perëndisë. Dhe jo nga mençuria e tyre, jo nga dituria e tyre, por nga kush? Nga mençuria dhe dituria hyjnore që vjen nga Perëndia. Sepse kur ne jetojmë si bijtë e Perëndisë, ne dëshmojmë që po marrim mençurinë e tij dhe po jetojmë sipas mençurisë së tij, jo dhe jo sipas mençurisë tonë, diturisë tonë. Se cili prej nesh edhe një herë duhet përpiqet të jetojë me paqe me çdo njeri sipas këtij urdhërimi. Aq sa është e mundur dhe varet prej nesh. Do të thënë kjo. Do thotë që ne mund të përpiqemi të bëjmë paqe me dikë, por ata mund vendosin kushte të caktuara ose mund ta vendosin kërkojnë gjëra prej nesh që ne nuk mund t'i bëjmë. Në këtë rast ne nuk mund të bëjmë paqe me ta. Për shembull, nëse në shkollë vetmja mënyrë se si ne mund të kemi paqe me shokët e shkollës apo shoqet e shkollës është që ne duhet gënjejmë si ata, duhet mashtrojmë si ata, duhet jemi hipokrit si ata. Sigurisht që ne nuk mund të bëjmë paqe me ta, apo jo? Apo në punë, apo kudo që të jetë. Ne nuk mund të bëjmë paqe me kostën e drejtësisë, sepse aty ku nuk ka drejtësi, nuk ka as paqe. Pra ne kujdesemi për të bërë atë që është e mirë përpara gjithë njerëzve, dhe është e drejtë, dhe paqe me njerëzit nuk do të thotë të bësh çfarë duan ata, si u pëlqen aty, por të bësh çfarë është e drejtë përpara Perëndisë. Do thotë të bësh më të mirën që është e pëlqyeshme për Perëndin. Tani fjala e Zotit na fton edhe një herë të kemi një dashuri të sinqertë, të vërtetë ndaj të gjithë njerëzve, duke kërkuar të jetojmë në paqe me të gjithë njerëzve, por paqe sipas Biblës, jo si paqe sipas mendjes tonë. Kjo na fton të pendohemi në çfarëdo lloj mendimesh apo veprimesh të liga që ne mund të kemi në mendjen tonë. Paqe nuk do të thotë që nga jashtë i buzëqesh tjetrit dhe nga brenda të thuash domethënë të kesh inat, zemrima, grindja, mashtrima, çfarëdo që të kesh brenda teje. Nuk është kjo paqe. Paqe nuk do të thotë ti nxjerrësh dhëmbët atij tjetrit. Domethënë që je lumtur që e shef, por në fakt realisht nuk ke asnjë lloj dëshire ta shohësh. Pra nuk është kjo lloj paqe që thot apostulli Paul. Ai na fton neve që në fakt të pendohemi sot nga çfarëdo lloj armiqësie që ne mund të kemi me njerëzit në mënyrën se si ne shprehim, mendim, qëndrim, motivi, ligë apo çfarëdo lloj gjëje qoftë. Ndaj çdo kujt që ne kemi, duhet të pendohemi sot. Zoti shikon mendimet tona dhe qëndrimet tona, ne jetojmë përpara Perëndisë, nuk jetojmë përpara vetes tonë. Prandaj le të kërkojmë të bëjmë paqe me të gjithë njerëzit. Dhe kjo na çon neve tek
pika e tretë, ose tek mënyra e tretë, se si dashuria e tregon vetveten ndaj njerëzve të pashpëtuar. Mos u akmerrni, thot, por keni besim te Perëndia së gjykatës së drejtë. Tani, apostulli Paul na thot përsëri që ne duhet jetojmë në paqe me ata që na bëjnë keq, por çfarë i thot? Ai thot mos u akmerrni për veten tuaj, por çfarë duhet bëjmë? Çfarë alternative kemi? Ç'më doni? Duhet i falim. Ashtu siç na ka falur neve Perëndia në Jezu Krishtin. Neve mëkatarëve armiqtë të tij. Në lutjen e përditshme që na mëson Jezu Krishti neve te Mateu 6, cila është lutja? Na i fal fajet tona, ashtu siç u falim neve fajtorëve. Ne kujtojmë se si Perëndia ka vepruar me ne, armiqtë e tij, dhe bëjmë të njëjtën gjë që Perëndia bën ndaj nesh me fuqinë e tij. Kjo do thotë që ne vendosim në zemrën tonë që kurdo herë që dikush bën diçka të keqe ndaj nesh, ne nuk hakmerremi, nuk e kthejmë të keqen me të keqe, por ne i falim ata dhe tregojmë madje mirësi, siç do ta shikojmë më vonë. Por kjo do thotë që tjetër çfarë do thotë? Do thotë që ne i besojmë Perëndisë. Perëndia është sovran dhe ai ka lejuar në gjithë situatën e jetës tonë në mënyrë që kur është bërë keqja në jetën tonë, ne të tregojmë mirësinë e tij ndaj tyre. Për shënderimin tonë, për lavdinë e tij, dhe ai na thret neve jo që të hakmerremi, por të falim dhe të kemi besim madje që ai është një gjykatës i drejtë dhe të mos marrim rolin e tij. Edhe le të them një gjë të qartë. Çdo herë që ne kthejmë të keqen me të keqe, çdo herë që ne marrim përsipër të hakmerremi, por marrim rolin e Perëndisë. Vetëm Perëndia është gjykatës. Vetëm ai e di çfarë është e drejtë. Vetëm ai mund të bëjë atë çfarë është e drejtë. Ne çdo herë që ne marrim frerët e drejtësisë në dorë, ne s'bëjmë asnjëherë drejtësi. Ne në fakt e shkelim drejtësinë. Dhe ai prandaj thot, ma lër mua në dorë, më përket mua, thot, zemërimi, më përket mua, thot, gjykimi. Kurdo herë që ne nuk falim, dhe kurdo herë që ne kthejmë të keqen me të keqe, kurdo herë që ne hakmerremi, nuk falim, ne po marrim edhe një herë rolin e Perëndisë. Ne nuk mund ta marrim situatën në dorë, sikur ne jemi më të mençur, sikur situata i ka dalë Perëndisë nga kontrolli, sikur ne duhet di më mirë se çfarë duhet bërë. Dhe në vend që të bëjmë vullnetin e tij, bëjmë të kundërtën dhe më shumë prishim punë se sa rregullojmë ndonjë gjë. Ai e ka plotësisht situatën në kontroll dhe ai din se çfarë është më e mira për ne, pavarësisht se mund të jetë vështirë për ne, prap ai kontrollon gjithçka dhe ai ka lejuar dhe po bën gjithçka për të mirën tonë. Prandaj thot mos e kthe të keqen me të keqe, mos u hakmerr, thot, ndaj skeqes. Perëndia do gjykojë çdo njeri dhe çdo veprim. Ai është i drejtë dhe asgjë nuk do të shpëtojë as edhe një herë gjykimit të tij. Ai një ditë do t'i thrasë të gjithë njerëzit pa dallim, pa përjashtim në gjykim dhe do t'i jap ai dënimin e tyre siç ato e meritojnë. Ne nuk mund të marrim rolin e tij, ne duhet presim Perëndinë dhe drejtësinë e tij. Ai do të gjykojë me siguri, ai do të gjykojë me drejtësi, ai do të gjykojë siç duhet, sepse vetëm ai është gjykatës i drejtë, ne nuk jemi gjykatës. Dhe le të them një gjë tjetër. Vërtet nuk është e lehtë që ti përgjigjesh të keqes me të mirë, dakord? Por më lejo t'ju them diçka. Që Perëndia nuk do të harrojë as edhe një vuajtje të vetme, as edhe një lot të vetëm që kanë derdhur bijtë e tij pa shpërblyer. E besojmë në këtë gjë. Perëndia do të shpërblejë çdo lloj gjëje që kanë ndodhur bijve të tij. Por ndërkohë që ne i besojmë atij si gjykatës së drejtë dhe i nënshtrojmë jetën tonë atij, në të njëjtën gjë bëjmë siç bëri Zoti Jezu Krisht. Kur ai po shkonte drejt kryqit, kur ata e arrestuan, kur e tallën, kur e përshtyn, kur e fshikëlluan, kur i vunat kurorën me ferra, gjitha gjërat që bën, çfarë ai bëri? Mbaj mend se çfarë bëri Jezusi? Kur e fyenin, thot, nuk e kthente fyrin në fyrje. Edhe shikoni, kur e fyenin, thot, nuk e kthente fyrjen, nuk kur vuante, nuk kërcënonte, por dorëzoi tek ai që gjykon, thot, drejtësisht. Edhe në fakt ju ftoj të lexoni para Pjetrit kapitulli 2, 18-24 vet, por shpesh herë njerëzit thonë që shiko, thonë, shiko, se unë jam Jezu Krishti. Po ti je thirrur të jesh Jezu Krishti. Ti je shpëtuar për qenë si Jezu Krishti në botë. Pas mund të më i them pas herë disa besimtar, po fale. Po unë jam Jezu Krishti. Po ti je thirrur të jesh Jezu Krishti. Unë se kuptoj këtë.
I thirrur që kur njerëzit të fynë të mos fyesh, kur të kërcënoj ose kur të siç thotë kur vuante nuk kërcënonte. Ti e thirrur në fakt të ndjekësh gjurmët e Jezu Krishtit. Nuk e di se nga vjen kjo ide. Fjala e Zotit pra na fton të mos merremi, të falim dhe të besojmë gjykatësit tonë të drejtë, ati tonë qellor dhe mos marrim rolin e tij. Tani, kjo na çon tek pika e 4, edhe thot bëju të mirë atyre thot që të bëjnë keq. Tani përgjegjësia jon personale ndaj atyre që na bëjnë keq nuk është ta kthejmë edhe një herë të keqen me keqen, as të shpaguajmë ndaj tyre, por të duam ata dhe të shërbejmë atyre duke bërë atë çfarë ata kanë nevojë. Për shembull, si duhet veprojmë kur bashortja sillet jo mirë me ne, me armiqësi apo prindri me fëmijën apo fëmia me prindrin apo çfarëdo lloj rasti. Ky citi në fakt vjen nga fjalët e urta 25, 16 kam përshtypjen, dhe nëse armiku i thot pra ka uri, jepi të haj, nëse ka etje, le të pi, jepi të pi. Ideja është që kur ne i bëjmë mirë armikut, çfarë ndodh? Ai thot që ne hedhim thëngjim mbi kokë, por çfarë më thon ideja? Është çfarë më thon? Nëse ka uri thot le ta ushqejmë, nëse ka etje le t'i japim për të pirë. Pra ideja këtu është që do të shpjegoj pak më vonë këtë, do të thon kjo që pse kur ne bëjmë këtë gjë i hedh thëngjim mbi kokë, por prirja jonë është çfarë? Të largohemi sa më larg një personi, edhe të mos bëjmë asgjë të mirë ndaj tyre. Evitimi i të tjerëve është mënyra jonë shpeshherë për të lakmarrë ndaj tyre. Rrimi indiferent, nuk u flasim. Për shembull kur një bashkëshort në familje, kur bashkëshortja ka bërë diçka dhe bashkëshorti nuk i ka pëlqyer se çfarë ka thënë bashkëshortja dhe pyet bashkëshortin: "Ç'a ke? S'kam gjë. A je zemëruar?" "Jo, s'e zemëruar." Megjithëse nga brenda është kështu duke zirë të nxjerrja. Dakor? Pra ideja është këtu që edhe një herë, përgjigjja jonë biblike, cila duhet jetë? Falni, thot, dhe bëjuni të mirën. Shprehja këtu tani, sepse duke bërë këtë do të grumbullosh mbi kryet të tyre thëngjim të ndezur, do të thotë që kur ne bëjmë të mirë armiqve tanë, kjo mund ta çojë atë person në pendim. Personi armiqësor ndaj nesh do të turpërohet, do të alarmohet, do të shikojë sjelljen e tij të ligë që po bën dhe do qortohet për jetën që ai po bën. Në fakt, e njëjti pasazh i ngjashëm te para Pjetrit 2:12 thotë kështu: "Silluni mirë ndër jo hebrejt, që aty ku do t'ju padisin juve si keqbërës, të përlevdojnë Perëndin ditën e ardhjes së tij për shkak të veprave tuaja të mira ose ditën e vizitës së tyre ndaj tyre." Pra ideja është që kur Perëndia t'u jap pendimin, ata të përlevdojnë Perëndin se si ti ke trajtuar ndaj tyre. Edhe më lejoni t'ju jap një shembull. Njëherë një krishter në besoj ka ndodhur në Kinë që kishin ato orizoret e tyre dhe orizoret duhen ujitur çdo ditë me ujë. Pa kam treguar besoj këtë histori më parë. Dhe zakonisht ata çfarë bënin është bënin një pellgo diçka me ujë dhe mbushnin në darkë dhe në mëngjes e ujsnin. Dhe ky kishte vajtur dhe bënte këtë dhe shkon ditën tjetër, shkon në mëngjes, edhe ai shikon që s'kishte ujë. Edhe filloi të shikonte, do të ai kishte marrë ai komshiu, ja kishte marrë dhe kishte hedhur orizorës tij. E mbush ditën tjetër, ndodh prapë njëjta gjë, mbush do vazhdoi duke bërë të njëjtën gjë. Edhe po mendon se si t'ja bëj. Edhe u mlodhen si vëllezër dhe u lutën dhe than dhe në moment tha ai personi tha, "Ore, tha, shikoni, nuk jemi thirrur vetëm të bëjmë atë çfarë është e drejtë. Ne jemi thirrur të bëjmë atë që është e mirë." Që të thotë kur na bën keq të kthejmë të keqen me të mirë. Dhe çfarë bëri? Shkoi mbushi atë gropën me ujë të vetën, shkoi mbushi edhe të komshiut. Është më normal. Urdhra? Pas mikrofon. Po kishte, po se mbushte me ujë, ai gjente kollaj ky. Dhe besoj historia na tregon që ai u shpëtua më vonë duke e njohur. Pra Perëndia na thret neve të bëjmë mirë armiqve tanë, ndaj atyre që na bëjnë keq, dhe kjo është mënyra se si ne hedhim thëngjim mbi kokën e tyre. Dhe kjo na çon tek e fundit, le të mbarojmë me këtë të fundit, mos u mund nga e keqja, por mundet keqen me të mirë. Tani kjo është interesante që nuk thot mos u mund nga armiku yt, po thot mos u mund nga e keqja. Ai na urdhëron në fakt të mos e lëm të keqen të na mund. Ne nuk e luftojmë dot keqen me të keqen, dhe kur të herë që ne luftojmë të keqen me të keqen, në fakt na ka mundur e keqja. Ne nuk mund të mundim armiqsinë me armiqsi, po mëkatin me mëkat, nuk shuhet zjarri me zjarr. Në fakt, kur ne përpiqemi të edhe një herë të
Mundim të keqen me të keqe, kur ne mendojmë se jemi duke fituar, në fakt jemi duke humbur. Po mbasim. Kur ne I përgjigjemi të keqes në këtë mënyrë, me të keqen, ne jemi mundur nga keqja, keqja na ka mundur neve. Nuk e di sa për ju që keni parë filmin Zoti I Unazave, ose Lord of the Rings, aty na jepet një tablo e të keqes dhe që nuk mundet nga keqja. Edhe gjithë dini atë historinë e Unazës, ku çdo person që merrte Unazën e Zotit të Lig, Saraonit, për ta mposhtur dhe e përdorte këtë për qëllim të keq, bëhej vetë I keq. Kjo do thoshte që fitore që arrije përmes të gabuarës, përmes të keqes, kjo do të ishte e kot në fakt, sepse çfarë do bënte? Do të ishte humbje, sepse do të ishte mundja e të keqes me të keqen dhe mbajtësi I Unazës nuk do të fitonte kurrë. Domethënë keqja e kishte mposhtur atë. Por mbani mend rastin e Davidit me Saulin. Nuk kemi kohë në fakt ta shikojmë, por shikoni vetë para Samuelit 24:8 deri në 13 dhe 16 deri në 19. Kur Davidi pati mundësinë që ta vriste Saulin, nuk e vrau. Megjithëse Sauli ishte ai që e ndiqte këmba kombës për ta vrarë Davidin, por nuk e vrau. Edhe kur Davidi ishte larguar larg shpellës dhe I thret Saul, tha pse më përndjek? Unë tha kisha çdo lloj mundësi të vrisja aty. Por çfarë rezultati pat? Sauli u pendua për ca kohë. Dhe tha, më fal biri im, tha që po bëj këtë të keqe. Pra, edhe një herë, kur ne mundemi nga e keqja, duke përgjigjur të keqes me keqe, ne jemi mundur nga keqja. Ky është qëllimi I të keqes në fund fare, që të përhapet e keqja. Me lejon të kujtoj edhe një herë Efesianëve kapitulli 6, 10 deri në 18, që thuhet që merrni gjithë armatimin e Perëndisë thot që të luftoni kundër, ne nuk luftojmë thot kundra mishit dhe gjakut, por kundër luftojmë. Luftojmë kundër pushteteve të larta, kundra djallit. Armiku ynë nuk janë njerëzit, por djalli. Ai do të përhap të keqen. Kur ne mundemi nga e keqja, në fakt është e keqja që po përhapet gjithmonë më shumë në botë. Ne shpesh herë mendojmë që çështja është këtu që është vetëm një mëkat I vogël, është vetëm një problem. Nëse ne mund ta zhdukim këtë mëkat, e kemi zgjidhur. Jo, problemi është I gjithë liga që është në botë, se sa herë që ne mëkatojmë dhe edhe kthejmë të keqen me të keqen, më shumë lig ka në botë. Ne mund ta fitojmë betejën, por kemi humbur luftën. Spari edhe një herë çfarë do thotë kjo? Ne nuk duhet të lejojmë që e keqja të na mund neve, të na mposh neve. Mendoni për një moment bashkë me mua për gjakmarrjen. Kur ndodh një vrasje, çfarë fillon? Të dy palët fillojnë të vrasin njëri tjetrin, dhe çfarë ka ndodhur? Ajo mama ose ai baba që ka menduar që vërtet do të fitonte duke u hakmarrë, në fakt ka humbur dhe fëmijët e tjerë. Dhe asnjëri nuk e kthen fëmijët e tyre të gjallë më, por thjesht kanë vazhduar të humbasin gjithmonë më shumë dhe thjesht ndihen mirë që kanë bërë gjakmarrje, por në fund fare nuk kanë fituar asgjë. Por e njëjta gjë është edhe ne kur përgjigjemi të keqes me të keqe, në një nivel më të ulët. Ne duket sikur ndjehemi mirë që kemi hakmarrë ndaj personave, por në fakt nuk kemi fituar, kemi humbur. Së dyti, madje edhe më rëndësishme, kur ne lejojmë të mposhtemi nga përgjigjet tona të këqija, nga përgjigjet tona të liga, ne çfarë po ndodh? Ne nuk po rritemi, nuk do të rritemi. Kur I përgjigjemi të keqes me keqe, ne po mëkatojmë, sepse jemi pushtuar nga zemrimi, nga inati, nga humbja e gjykatësisë, ne jemi rrëmbyer nga veprimet pa kontrolluara, ne kemi humbur vetë kontrollin, por të ecësh me frymë është çfarë? Dashuria, fruti I frymës është dashuria, pastaj është gëzimi dhe është vetë kontrolli. Do thotë që ne nuk po ecim në frymë. Çfarë do thotë që e gjitha kjo për ne? Pra nuk është drejt për neve, çfarëdo që ka bërë personi tjetër të përgjigjemi ne me gjykatësi, me zemrim apo me inat. Sepse në këtë rast ne jemi bërë vegël e djallit. Ne nuk e kemi mundur personin tjetër. E keqja na ka mundur neve dhe ne jemi bërë mjet I djallit për të bërë qëllimet e tij në botë. Ose kur nuk na trajtojnë siç duhet, kur na shajnë ose gjërat e ngjashme, kur na lëndohet krenaria jon. Ne kemi humbur fare. Ne jemi mundur nga mëkati, jemi mundur nga djalli. Mendime vrastare kanë në mendjen tonë, në zemrën tonë, dhe Jezusi na paralajmëron fort madje te Mateo 5. Por ne kemi parë te Romakëve 8:37, që kemi mësuar që ne jemi më shumë se fitimtar për hir të atij që na deshi, pra ne duhet të mposhtim të keqen me të mirë dhe jo të keqen me të keqe. Pra edhe një herë, më lejon të them këtë gjë, që çdo herë që ne I përgjigjemi të keqes me të mirë, çfarë ndodh në jetën tonë? Ne kemi mposhtur mëkatin tonë, ne kemi mposhtur natyrën tonë të vjetër, ne kemi bërë të vdesin veprat e mishit tonë, ne kemi mposhtur pra
zemërimin ton, ne jemi duke rritur shpirtërisht, jemi duke bërë më të fortë, jemi duke bërë më vetë kontrolle gjithë më radh. Pra ky është qëllimi i Perëndisë që lejon të keqen në jetën tonë, që të rritemi më shumë, të bëhemi më shumë si Jezu Krishti, duke mos u mbështetur tek vetja, duke mbështetur te hiri i tij, duke mbështetur, pra sepse po bëjmë atë që është e pamundur nga ana njerëzore. Ta kthesh të keqen më të mirë nuk është njerëzore, por është e mundur vetëm nga hiri i Perëndisë. Dhe ne njohim fuqinë e tij, njohim mençurinë e tij, njohim gjithçka që ai do që ne të njohim në jetën tonë. Pra kur ne përgjigjemi të keqes me të mirë, ne në fakt po e mundim mëkatin. Në fakt të Kolosianëve 3:5 thuhet bëni pra të vdesin gjymtyrët tuaja që janë mbi tokë, kurvërinë, ndyrsinë, pasionet, dëshirat e këqija dhe lakmin që është ditari. Por kur ndeshemi me të keqen, ne me anë të frymës së shenjtë bëjmë të vdesin veprat e trupit apo veprat e mishit. Pra çdo herë që ne i përgjigjemi të edhe një herë të keqes me të mirë, ne po rritemi, ne po forcohemi, ne shumë po bëhemi Jezu Krishti, ne po bëhemi më të fortë shpirtërisht. Edhe më lejon ta mbyll me këtë. Le të mos jemi të mençur në veten tonë. Por le të besojmë fjalës, le të besojmë këtyre fjalëve. E keqja nuk mundet me të keqe, por mundet vetëm me të mirë. Le të besojmë që duke luftuar me të keqen, do të përhapet vetëm me keqja dhe nuk do të kemi as ne të mirë dhe as kusht tjetër të mirë. Por nëse i përgjigjemi të keqes me të mirë, ne do të rritemi, ne do të shenjtërohemi, ata cilët na kanë bërë keq do të bëhet mirë, Perëndia do të përlëvdohet, ungjilli i Jezu Krishtit do të njihet, edhe mbi gjitha emri i tij do të lavdërohet. Pra çfarë kemi parë ne sot edhe një herë është kjo, që për shkak se Perëndia ka qenë i mirë me ne mëkatarët, armiqtë e tij, dhe për shkak se ai është gjykatësi i vetëm dhe i drejtë, mos e ktheni kurrë asnjëherë të keqen me të keqe, çfarë ndaj kushdo qoftë, por gjithmonë bëni të mirën. Pra mos u mund nga e keqja, por bëj gjithmonë të mirën. Le të lutemi së bashku. O Ati dashëllor, ne të falenderojmë Ty për fjalën tënde. Falenderojmë o Zot që fjala jote është kaq e qartë, është kaq e saktë, kaq e besnike, dhe lutem Ati dashëllor që Ti do na forcosh neve që ne gjithmonë të mos përgjigjemi të keqes me të keqe, por me të mirë, të mos shpaguajmë, por të falim, të besojmë Ty, besojmë gjykimin tënd, edhe o Zot lutem që ne do të jetojmë me gjithë njerëzit në paqe, me ato që është e mundur, dhe o Zot lutem që gjithmonë do jemi duke kërkuar të bëjmë të mirën, të mundim të keqen me të mirën. Na ndihmo Zot që të jemi dëshmitarë të Tu besnik, të jetojmë si bijtë Tu në botë, të jetojmë si Jezu Krishti dhe lavdërojmë emrin e Tij. Në emër të Cilit ne lutemi. Amen.